Tropoja për fatin e keq përshpopullohet. Tashmë tropojanët, sidomos të rinj, nuk ka asgjë që t'i mbajë në tropoj. Është mungesa e arsimimit që nuk ka një fakultet, kanë arritur deri në gjimnaz, gjimnazet në fshatra në zona janë shkrirë për shkak të numrit të vogël të nxënësve, ato pak që kanë ngelur i drejtohen qytetit Bajram Curit, që është gjimnazi më i madh ose në dushaj të tropojës. Mendojnë që kjo ka sjell pasoja shumë negative deri në shpopullimin e tropojës. Unë prandaj them, unë nuk dua ta besoj që kjo është një dëshirë për hakmarrje kundrejt tropojës.